Qendrat shëndetësore dhe spitalet në vend kanë nevojë për infermier, mami, logopede, fizioterapist. Dhe kjo sipas drejtoreshës së operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor për një sër arsyesh. Nevojat janë të përhapura në gjithë vendin, pasi duhet thënë që ka nevoja për shkak të krijimit të vendeve vakante, për shkak të pensionit, për shkak të dorëheqjes, sepse kërkojnë të ndjekin një karrierë tjetër në një institucion shëndetësor privat, për shkak se duan ta lënë atë degë dhe të fillojnë një degë tjetër. Për të plotësuar nevojat me punonjës të shëndetësisë, në portalin Infermier për Shqipërinë janë hapur aplikimet, të cilat do të zgjasin deri më 5 shtator. Është dita e 8 e aplikimeve dhe numri i aplikimeve deri më sot ka arritur në 1200 aplikime. Vlerësimi i dosjeve të tyre mban 30% të peshës së pikëzimit të tyre në listë pritje dhe 70% e peshës së që mban ky vlerësim i jepet testimit të informatizuar që zhvillohet nga qendra e shërbimeve arsimore sapo ne të kemi një listë pritje të përmbyllur më datë 5 shtator. Ata që duan të bëhen pjesë e sistemit publik janë kryesisht të rinjtë sapo diplomuar, por dhe profesionistë të shëndetësisë me përvojë në spitale private. Brenda vitit, sipas drejtoreshës së operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor, 60% e atyre që aplikojnë punësohen. Vendet vakante që janë hapur nga vitin vit, pra në 5 vitet e fundit, kanë variuar nga 950 vende vakante në vit deri në 1200 vende vakante, kështu që pothuajse 50-60% e aplikantëve pozicionohen në një institucion shëndetësor publik. Tirana patjetër që ka edhe rajonin më të madh, pasi është Tirana, është Durrësi, është Kavaja, është Kruja, është Mati, është Dibra e Përfshirë, po ashtu në këtë rajon, si njësi vendore të kujdesit shëndetësor, patjetër që është një nga furnizuesit më të mëdhej të sistemit shëndetësor me vende vakante, por po ashtu edhe zonat si rajoni i Shkodrës edhe rajoni i Vlorës janë po ashtu me një numër të madh vakancash për çdo vitshme. Për herë të parë këtë vit i gjithë procesi zhvillohet online. Nga viti 2019, në qendrat shëndetësore dhe spitalet në vend janë punësuar rreth 5400 profesionistë të shëndetësisë.